unë personalisht kam qenë. Anderi kryesisë së PD-së Roland Beko në një intervistë në ABC News tha se PD zyrtare ende nuk ka një vendim mbi daljen apo jo me kandidat për zgjedhjet e bashkisë Kukës, pasi nuk është mbledhur kryesia që ka këto kompetencë. Jo, nuk është mbledhur kryesia e Partisë Demokratike për të marrë një vendim të tillë dhe nuk e din tashmë partia e ka një kryetar. Dhe sipas statutit kryetari ai që duhet të rasi mbledhjen e kryesisë. Nuk kam informacion më shumë se sa ka. Nuk ka ende një linjë se ku do të shkohet. Jo, nuk unë s'kam informacion të paktën, ndoshta nga qesh dhe kjo muaj gusht dhe kështu dhe jemi pak të allokatur ende, por disa janë me pushime, disa janë këtyr, disa ikin. Por besoj që do të ketë një qendrim zyrtar të Partisë Demokratike për zgjedhje në Kukës. Që për mendimin tim duhet nxjerr kandidat. Beko e përjashton mundësinë për daljen me një kandidat përbashkët për sa kohë Foltoria do të mbajë procesin e primareve. Fakti që Foltoria ka vazhduar, ka ecur përpara dhe ka nxjerr, ka shpallur datën e mbajtjes së primareve dhe për të nxjerr kandidatin, do të thotë që ata e përjashtojnë tërësisht çështjen e gjetjes në një kompromisi lokal për të dalë me kandidat përbashkët. Unë personalisht kam qenë nga fillimi në fund dhe jam që përderisa undam, dhe rajt kosa faktori që në ndau, është aty. Pra, Zoti Berisha, ne në ndau në vedete në ngrata. Beko, ka një komente dhe për grupin e deputetve që nuk e njohin bashën si kryetar. Ne tashmë jemi dy parti të ndryshme dhe për këtë duhet binden të gjithë. Dy apo tre? Dy jemi. Nuk ka një pjesë tuajnë që nuk e njohin një stëmbëtori. Njerëz të allokatur, njerëz të allokatur ka plot. Ashtu si çka te Foltoria që e kanë kuptuar që me Zotin Berisha nuk shojnë larg. Pas zgjedhjeve të 14 majit bëjnë sikur janë atje, por nuk janë atje. Në fakt, dhe mendoj që koha do të gjej pozicionin gjithë secilit. Anderi kryesisë së PD-së tha se kuventi i dy shtatorit është i rëndësishëm për Partinë Demokratike pasi do të përcaktojë vendime mbi të ardhmen e saj.